Mirëmbrëma miq Pathana. Në këtë puntat unë kam ftuar një grua të bukur, po kur them grua të bukur jo në kuptimin fizik, sigurisht dhe fizik, ajo është e bukur në shpirt, është e bukur në mendje, po është edhe e bukur në fizik. Është një ndër njerëzit dhe intelektualet më të mira dhe më të rralla që sot ne kemi në Shqipëri, dhe këto i them krejtësisht personale dhe nga mendja ime. Dhe e di që shumë veta mendojnë si unë, janë shumë fare ata që mendojnë si unë. Kam kënaqësinë dhe privilegjin të kem studion dhe të Pathana sonte Flutraçkën. Mirë Margarita, faleminderit. Flutra je vërtet. Shiko, je njëri bukur. Unë jam me kesha jote. Je njëri bukur. Kjo i përmbledh. Kjo i përmbledh të gjitha. Faleminderit, fam. Kur erdhe në studio, më the jam e lodhur. Jam për udhëtim nesër në Elbasan, pastaj do ikësh jashtë. Është fundi i legjislaturës. Edhe kjo është një arsye për të qenë e lodhur, sigurisht një arsye shumë e fortë. Betejë, fjalime, përplasje. Si ndihesh sot? Pra sot, kur them sot, në këtë periudhë mas 4 viteve si deputete. Në fakt, tani duhet ta kisha nis. Do thotë kjo ishte si para përgatitje. E tani ta kisha nis siç duhesh nesër, sepse për shkak se partitë ndoshta akoma nuk kanë prapavijën e duhur, ose nuk mendojnë për këtë gjë, që ty të orientojnë si deputet, më cila është detyra jote. Ti shkon thjesht të zgjedhë, në rastin tim pak a shumë e zgjodhi koha, nuk ishte në një zgjedhje e piketuar në sensin thjesht për voto nëse gjërat kësidoresh, edhe ti të duhet disa kohë sa të ambientohesh, të marrësh erën e ajrit ku je. Ka qenë pak e vështirë në fillim, sepse mungonte kjo raporti. Pra nuk ka një staf para përgatitor për çfarë të pret dhe si të pret. Si thon kolektivi mi që ka qenë një farë infrastruktura e kësaj natyre, por tani është hequr me atë nxitin për të kursyer. Ne kursejmë, domethënë jemi të shtrenjtë në krunde, të lirë në miell, që kemi ndonjëherë për zanat, dhe kjo ka ndodhur. Megjithatë, them se ka qenë një gjë e bukur. Kam zbuluar një fushë që nuk e dija ku unë mund të lëroja në sensin e mirë të vetës, të provoja veten. Mund të them dhe ka qenë ndoshta edhe droga më e fortë që kam provuar, po e them me thonjza në jetën time. Pse mendoj Flutra që klima në zgjedhjet e 2021 ka qenë më e mirë se sa në këto zgjedhje? Kam unë një bindje ndoshta, kam një përshtypje. PD-ja në asoj erdhi me listë shumë mirë. Tirana kishte të mirë, Elbasani kishte të mirë, pra ishte një lloj rivaliteti. Këtë radhë ka një lloj, domethënë ka kalkulime shumë të forta, ka njerëz si të zhgënjur etj. Pse kam përshtypjen që pra nga zgjedhja në zgjedhje ne po shkojmë një lloj situate më shumë pezmatuar, me një situatë jo të. Në fakt është një diskutim i gjatë, po unë do përpiqem ta përmbledh shkurtës çfarë ka ndodhur në fakt, ç'është kjo metamorfozë për të keq që na ka ndodhur ne. Në parlamentarizmin përgjithësi, në politikën përgjithësi, në raportin me shqiptarët në përgjithësi. Ata kam zbuluar nga brenda, dhe ka qenë ndoshta edhe kjo kurreshtje për ta eksploruar siç duhet. Atë edhe për të gjetur përgjigjen e pyetjes more, pse nuk funksionon politika shqiptare more? Pse është perceptimi mes shqiptarëve që politika është e keqe? Pse politikani ka klishen e njeriu që përkeqësohet kur hyn brenda në politikë? Ajo që kam vëre është ndoshta edhe një lloj sepse partitë shqiptare janë pak a shumë gazerma, nëse mund ta them kështu, ku njerëzit e dinë që duhet shkojnë të votojnë sipas të parit, janë edhe në formë, kanë edhe një po them një ajër të pleqnive, tamam të pleqnive shqiptare ku dëgjohet i pari, ndoshta të thonë ndjesia aty vjetër kulturës së pashallëkut. Të gjitha këto i trysnojnë dhe i shtypin shumë partitë shqiptare. Megjithatë, kam vëre që nga 2021 këtë vit ka një përkeqësim. Në fakt, në mënyrën e të zgjedhurit të kandidatëve, që do thotë do të vijë një parlament më i dobët se parlamenti në cilin kam qenë unë. Mendoni se çfarë parlamenti presin shqiptarët këtë vit mbas majit në shtator kur të institucionalizohet. Legjislatura ku ti u zë deputete ishte një gjë e frymëzuese, sepse para jush ishte një parlament katastrofik, pra me ca njerëz anonim, me një PD që u tërhoq nga parlamenti. Po që erdhi prej gabimeve të caktuara. Vende që u zun nga disa njerëz krejtësisht anonim dhe të papërshtatshëm, qesharak, mund të themi. U duk sikur pati një lloj revolucioni, por ti ke sjellë një revolucion thojza tjetër, i cili kishte vite që nuk shihej në parlament. Pra, që nga koha e parlamentit shkrimtarëve dhe artistëve, me Vath Kuresh, me Dritëra Golli e tjerë.
fjalimet e tua kishin letërsi brenda. Pra ti çove fjalorin letrar në parlament. Jam kurioz kur ti flisje, kur ti artikuloja si kur lexoje fjalimin, ata sytë ftohtë përballë. Çfarë shikoje tek ata? Se skematik janë fjalimet e tyre, të rëndonde kryesisht. Sigurisht, unë kam ndjek me shumë vëmendje dhe madje kam marrë ndonjëherë edhe shënime të fjalimeve të kolegëve të mi. Secili ka mënyrën e tij të interpretimit të asaj që mendon. Nuk mund t'i kërkosh, po them, artikulim perfekt nga secili, por ajo që kam zbuluar dhe që e kam ndjerë me keqardhje pse parlamenti është në një pikë pak a shumë jo fort në çështjen e elaborimit fjalës, po flas, sepse nuk lexojnë. Në përgjithësi nuk lexojnë as ligjet. Okej, mos lexosh letërsi, mos lexosh histori që të duhet një parlamentar duhet të ketë patjetër edhe një kulturë pak më të gjerë, qoftë dhe historike, or edhe qoftë politike. Po e ka detyrim. Nuk para lexojnë as që bëhet fjalë pastaj të flasës për fictionin që t'i japin vetes tyre një dozë edhe pak fluturake, pak emocionale që do të ndihmoj, do t'i bëj të zbresin me këmbë në tokë, të jenë njerëzor, pra të ruajnë bërthamën njerëzore. As ligjet kam zbuluar që nuk lexojnë as ligjet. Po si bëjmë ligjen kur ne nuk I lexojmë ligjet tona? Pra jemi kthyer, parlamenti është kthyer, po e fus veten brenda pasi jam ende brenda dhe nuk dua ta shkëpuz veten nga ato 140 vetë të tjerë. Si është e mundur që ne votojmë ligje kur nuk I kemi lexuar? Dhe kjo ndodh. Dhe kjo ndodh. Rëndom në parlamentin e Shqipërisë. Ju shikoni mjafton të vëresh videot e komisioneve parlamentare, atë që në një farë mënyrë magja ku bëhen ligjet, ku ndryshohen, ku rregullohen, kur krihen bukur ligjet, kur mbajnë kur I konstatohet përmbajtja, aciditeti, pastrimi, gjithçka tjetër, pra gjithë ky proces I përpunimit të ligjit, aty nuk marrin pjesë, po ti shikosh është fatale, kush diskuton të njëjtët, domethënë është një grup deputetësh që I njohin çfarë janë duke kaluar, merren seriozisht me të, ndërhyjnë në ligje, pjesa tjetër pastaj ngren dorën dhe s'din fare se çfarë ka ndodhur. Po ti pyesësh cilë kanë qenë 10 ligjet më të rëndësishme që ke kaluar ti, nuk mendoj se do të gjej ndonjë përgjigje për ta thënë publikisht. Dhe as nuk e kanë idenë sepse ngren atë kartonin jeshil. Ndërkohë që PD-ja juaj pati një lloj shpërbërje dhe në një moment u duk sikur ishin gjithë kundër gjithëve. Po. Një moment u ndan Basha Berisha, pastaj mbështetësit e Bashës dolën vete, një lloj tentative për protagonizëm. Nuk e kam ndjekur shumë atë pjesë, pra jam ndjen një gjithë ngjarjeve, po jo me detaje pse ndodhi pastaj mes jush, pra ju që po themi u shkputët nga Berisha dhe krijuat një lloj fraksioni, Basha de facto ishte kryetar partije. Unë më vetëm një moment. Deputeti I qytetit tënd vjen të sulmon dhe të merr mikrofonin ty. Që ishte një gjë shumë e shëmtuar. Dhe bashkë me të një tjetër deputet, që unë nuk du ta përmend se është podcasti I tretë që e përmend. Po që në fakt nuk janë më shumë janë bodyguard se sa deputet, edhe një skenë e shëmtuar që ndodhte brenda. Çfarë ndodhi aty flutura? Ç'ishte kjo krizë e madhe? Ata nuk janë deputetë të thjeshtë. Ato janë dy ish ministrat të Partisë Demokratike. Ministrat kyç, njëri I drejtësisë, njëri I brendshëm. Do thot dy ish ministra të Partisë Demokratike kanë këtë lloj, po e them tani se nuk e kam fare drojta atë që mendoj për ta. Fashistizimi. Çan këto parlamentar fashist? Çtuan këto në parlamentet shqiptare. Megjithatë, pavarësisht në një moment caktuar po ta ndash sepse gjithmonë në një marrëdhënie ne nuk e ndajmë dot fajin se kush sa ka. Megjithatë, unë thjesht isha të zbatoja kushtetutën. Unë aty nuk isha as ngjyrimet, as isha femër aty në atë pozicion, siç I dhan ngjyrimet kryetari I partisë time dhe kryetari I parlamentit të Shqipërisë, që më duk një gjë shumë e shëmtuar, të zbritshëm në nivele gjinie për një çështje që kishte bënte me ndarje ideologjike, me mënyrën e konceptimit të parlamentit shqiptar dhe të parlamentarizmit. Megjithatë, kjo ishte një ranë dhe ana tjetër ishte si është e mundur që një rappresdalje e tillë, një dhunë e tillë. Mirë, për zotin Oka nuk e njoh dhe nuk e gjykoj dot se nuk kam pasur rast ta njoh nga afër. Kam perceptimin siç kanë gjithë të tjerët nga ekrani. Por zoti Bardhi, unë me qenë se kjo është një tani pak a shumë jam e zhveshur nga ky ndikim I parlamentit. Dhe mund të them një detaj që them për herë të parë, e ndoshta do ta kem diku në inshallah, ndoshta më vjen muza që ta shkruaj. Mbaj mend ngjarjen që na ndodhi në 21 prill 2021, që patëm që ndodhi ajo përplasja dhe
humbi jetën një qytetar shqiptar sigurisht i përfshirë në politikë, po ishte në fund një qytetar shqiptar dhe erdhi nga rrethana që mund të ishin shmangur. Atë mbrëmje sigurisht bandat. Po, banda kanë qenë në base janë akoma ose mund të jenë shprishur pak, po banda ishin në Elbasan që kontrollonin votën, që kontrollonin votuesit dhe i intimidonin edhe i kërcënonin. Në një moment caktuar mendova që ato dhe mund të ktheheshin, nga që ishte vrarë dikush i tyre, ndoshta do të ktheheshin dhe të bënin rappresdalje në atë populliti, keni parasysh ato studiot ku rrinim, ato zyrat ku rrinim, dhe kam ndenjur, ikën të gjithë, sepse asnjë s'do kur vjen puna në çështje kësaj natyre, të fshihen, ikin gjithë, nuk mban kush përgjegjësi, dhe pash zotin Bardhi të vetmuar fare në atë zyrë pafund të madhe, dhe unë nuk e njihja sa kisha hyrë, sa i kisha njohur këto njerëz, dhe thash sikur të ktheheshin dhe të shkrejnin karikatorët, do dilja unë përpara tij, se fundon unë kisha mbyllur punët në jetën time. S'kisha asgjë, këtu kisha ardhur për të rritur një dimension të hapësirës ku unë kisha operuar në jetën time, po i sot do të bëja në një gjë të madhe, kështu që para një djalit të ri që mund t'i jepte Shqipërisë akoma ishte radha ime, dhe do dilja unë përpara që të shpëtonte një djalë i ri. T'ja thuash tani do t'i duket si një gjë e çuditshme, ç'është kjo marrëzi që thot kjo grua, por unë e kam menduar atë natë. Dhe të mendosh një njëjti njeri që unë do të kisha sakrifikuar jetën time, ndoshta nuk do të ndodhte kurrë, po unë e mendova për shkak të tensionit asaj nate, e artist që kishte ajo natë, çfarë kishte ndodhur. I gjithë qyteti ishte në alarm, ishte vrarë një qytetar në rrugë për votën, edhe e kam menduar edhe këtij njeriu që ndoshta mund të ta jepja jetën për të vazhduar ky ideal i ri. Ky njeri vjen dhe nuk mjaftoi vetëm kërcënimi, shkulja mikrofonave, po fjalori, grithamat, presioni, ishte një gjë shumë e shumtuar. Unë në fakt kam qenë aty në dimensionin tim, të qetësisë time, dhe nuk më ka bërë shumë përshtypje sa që bëri përshtypje atyre që ishin rrotull, sepse ka kohë jetën time që unë nuk mendoj ta akomodoj të tjerët. Jo se nuk dua, po nuk është kjo detyra ime ta akomodoj të tjerët. Nuk të intereson më. Domethënë, unë dua të bëj atë që kam dëshirë të bëj, ta bëj siç mendoj unë, me të vërtetësinë time, pavarësisht nëse kjo perceptohet te tjetri siç e bëj unë. Por unë isha në dimensionin tim dhe nuk u shqetësova fare se çfarë temperature ishin të tjerët rrotull meje. Të tjerëve ju duk gjëm, fundi botës. Unë thosha, është akti i tyre. Unë kam aktin tim, madje një moment mendova të mos e mbyllja. Ta mbaja 24 orë, pasi nuk mbyllet nëse unë nuk urdhroj sekretare komisioni. Tash ta mbaj 24 orë, le të shënoj në ato shënimet në arkivat e Parlamentit Shqiptar që unë i lash to deputet të cilët shkelin kushtetutën në mënyrë kaq të hapur, të flisnin 24 orë, të qireshin 24 orë dhe të mos dilin më para shqiptarëve. Sot pas 4 vitesh ti e ke pra një ballafaqim me veten, një flutura para se të bësh deputete dhe sot flutura që ka kaluar një legjislaturë 4 vite, nuk duan një lloj mendimi në raport me ty se si ke ndryshuar ti, se unë mendoj që ti ke ndryshuar shumë pak si njeri. Çfarë perceptimi ke sot për të kështjellë që quhet parlament dhe si e kishe më përpara, pra një ballafaqim mes këtyre dy? Shiko, kanë ndryshuar disa gjëra për mua në konceptimin që ka isha unë për politikën. Ora jon, koha jon, është ndryshe nga koha. Flas koha e njeriu të jashtë politikës, është ndryshe nga koha e politikës vet. Ne mendojmë, ndërrojmë dhe mendojmë gjërat do t'i zgjidhim rena ditës, pse nuk i zgjidhim gjërat. Por politika ecë me ritëm krejt tjetër. Nuk jeton me dëshirat tona, as me ëndrat tona. Ajo ka kohën e vet kalendarike që është krejt ndryshe. Janë dy engranazhe që nuk funksionojnë me njëri tjetrin. Dhe deri në momentin që ne ta vendosim një raport të mirë të këtyre dy engranazheve të kenë të njëjtën shpejtësi, atëherë po kemi bërë një parlamentarizëm të vlefshëm, pra që bën ligje në funksion të ëndrave të dëshirave tona. Ajo gjë që më ka bërë përshtypje kur kam hyrë brenda, gjithmonë ajo kurreshti që kam pat të dija çfarë ndodhte aty brenda. Në fakt, kur hyra e pata atë dhe unë si çdo shqiptar që me politika bësh keq, bësh. Jo, unë isha e bindur që unë siç do të hyja, do dilja në kuptimin jo dhe zbrazët, do mësoja, do të ishte një përvojë e jashtëzakonshme. Unë mendoj që politika është art. Art i vërtet, po do të dish si ta bësh këtë lloj arti, sepse është art që jep mirëqenie, art që ndryshon jetët, që ndikon në jetët e të tjerëve. Dhe mbi të gjitha është përgjegjësi.
Çështja është se kur hyn në parlament, shumë kolegë të mi, ditën e parë që hyn në parlament u betuan që do të marrin përgjegjësitë për të cilën u votuan, por i harruan. Ti shkon në parlament dhe ti harron që ti nuk je ti më. Ditën që shkel atje, që betohesh në kushtetut, ti nuk je më ti. Ti je njerëzit që janë mbas teje, të cilët të kanë votuar. Do thotë ti je shumë dimensional, e duhet ta mendosh këtë gjë, nuk duhet ta harrosh kur voton, nuk duhet ta harrosh kur flet. Këta e harrojnë. Kjo gjë ndodh në parlament sepse merren me veten e tyre, me hallet e tyre, me telefonatat e tyre, me atë shpurën e tyre që janë interes, sepse ndjesia e të përkohshmes është shumë e fuqishme. Jemi 4 vite, nuk di ma kemi mandat tjetër. Kjo është ajo që e bren politikën në përgjithësi. Shkurtësia e kohës. 4 vite mjaftojnë, se ti ke mundësinë, vullnetin, dëshirën për gjëra të mira. Bën, po thon, këto 4 vite do të shfrytëzoj për këtë gjë dhe kaq. The që në parlament ti nuk je më vetja, je ata që ti përfaqëson aty. Sot mas 4 viteve ku shkon Elbasan, ndjen ose s'paku e ndjen miratimin atyre njerëzve, cilët e kanë parë fluturën si përfaqësuesën e tyre? Sigurisht unë nuk kam mundur të bëj dot shumë. Aq sa unë do të kisha dashur të bëja para. Sepse ne nuk erdhëm dot në pushtetin e 2021 siç ishim projektuar. Siç ndodhi në fakt. Ne i morëm, që është e vërteta ne fituam. Ku u prish loja unë nuk e di konkretisht, ose edhe mund ta di, po ndoshta është bisedë tjetër e gjatë, por ne është e vërtetë që ne fituam në 2021, se nuk mund të bësh ti ndryshimi me 30.000 vota. Edhe pse kodi zgjedhor nuk ishte i përshtatshëm, ne prap fituam. Por kjo është një diskutim tjetër. Çështja është kur ideja e 2021 ishte se ne do të shvinim pushtet dhe unë kisha disa projekte që më duken modeste, po janë shumë të rëndësishme për një qytet si Elbasani, i cili ka histori, por nuk ka mundësi ta shpërfaq këtë histori. Flas mbi edukimin shqiptar dhe histori të tjera. Është një qytet jashtëzakonshëm dhe meriton vëmendje. Këtë kisha, qytetin tim të lindjes t'i kushtoja pak vëmendje, që ai të mos më dukej ashtu i varfër, siç e kisha gjetur unë, se u ktheva mbas 30 vitesh në qytetin tim dhe e gjeta të vrarë, të plagosur qytetin. Dhe kisha vetëm një dëshirë të vogël, të bëja një gjë që ta ndryshoja sa të pak këtë mjedis dhe të ruaja këto pika të rëndësishme që janë aty të dukshme, por që po varrosen nga harresa jonë. Dhe gjëja tjetër që flas nga momenti kur kam hyrë, ka qenë fakti që politika shqiptare nuk është ansambël, nuk e ndjen të jetë ansambël. Politika që të bëj punë duhet të bashkëpunojë, do të ketë marrje dhe dhënie. Koordinim nuk është ansambël politika shqiptare. Janë vegla, ndonjëherë të coptuara, patela, të dërmuara, ose të diktuara në melodinë e tyre, dhe gjitha bashkë nuk bëjnë një ansambël që dëgjohet muzika e bukur. Elbasani është vendlindja juaj, ti ke lindur aty, je përfaqësuesja e qytetit. Unë nuk di qytet tjetër, s'paku në rajon, të ketë pas një metamorfozë të mërshme si që ka pas Elbasani. Duke nisur që nga koha e artë, shkollës, e dijes, duke ardhur më pas tek brezi parë 90-s, që je dhe ti, pra tek intelektualet e parë në viteve 90, dhe duke përfunduar një qytet i cili vuan të merrin e bandave, e vrasjeve, e atentateve, diçka që u bë zakonshme në Elbasan. Si është e mundur flutrat në ndryshojë një qytet në kaq pak kohë të bëhet, pra të ketë këto dy fytyra që janë krejtësisht e kundërta njëra tjetrës? Sigurisht nuk më vjen mirë ta them që politika ka një pjesë të madhe të fajt që ka hedhur krip në plagët që i hapi tranzicionin në Elbasan. Të mos harrojmë, Elbasani nuk ka vojtur vetëm tani në tranzicion, ka qenë një qytet i dënuar në diktaturë. Të mos harrojmë, metalurgjiku, plaga që u hap në fushën më të bukur të tij, edhe ndryshoi dhe pak a shumë edhe përbërjen e qytetit të Elbasanit, njerëz që shkonin e vinin, që dënoheshin, pastaj iknin dhe gdiseshin diku tjetër. Pra, u bë më heterogjen dhe gjitha këto ndikuan, po them, në qytetin e Elbasanit edhe në historinë e tij. Por sigurisht ndënimi me madhe dha diktatura, me demokracia, me këto, me ndërhyrjen e politikës, sa që ishte indiferenca politikës, aq edhe ndërhyrja, sepse këto banda, po them tani banda, se s'kam çfarë them, të grupe që kontrollojnë qytetin, nuk do të munden kurrë
të zotërojnë qytetin nëse nuk kanë mbështetje politike. Dhe na duhen këto banda, na duhen, po e them na, por në fakt ju duhen, atyre që ju duhen për të mbledhur vota, për të mbledhur pushtet dhe pastaj si shpërblim do t'i japin pushtet në një formë tjetër bandave. Pyetja që i bëj vetes shpesh është sa katil duhet të jesh që ti të marrësh pushtetin ose të marrësh në fundër një qytet në këtë mënyrë. Sigurisht pra me ta thash që ka sepse Ç'është arrin një kjo moment, etja për arrin një pushtet? moment, arrin një moment që këta njerëz që kontrollojnë shtresën poshtë, këta fusin elementet e tyre në polici, elementet e tyre, kanë deputetët e tyre, këta kanë menaxherët e tyre, drejtorët e drejtorive të tyre. Pra fillon gjithë kjo skema, pastaj është e vështirë të prishësh skemën. Problemi është si ta bëjmë që mos kthehet në skem, se në momentin që kthehet në skem, si do ta prishim? Kjo është arsyeja pse ne kemi zgjedhur këtë mjet, që është një mjet i posaçëm. Pra ne kemi ndërtuar një demokraci ku na duhen mjete të posaçme, pra jo mjete demokratike, jo mjete që duhet vinë në mënyrë të natyrshme në demokracitë europiane, do të gjejmë një mjet të posaçëm siç është spaku dhe drejtësia e re, që të shpëtoj të prishim këtë skemë që është ndërtuar në 34 vite. Edhe që siç e shikon tani nëse ndjejnë shqiptarët, ka një presion shumë të madh. Situata është edhe këto listat e fundit që dolën janë në funksion të pikërisht të kësaj që të shkatërmojmë sa të jetë e mundur nga këto mjete cilat na duhen për ta pastruar këtë stallën e avgjisë që e krijoi politika në bashkëpunim me këto bandat që po flasim. Çuditshme në fakt një institucion si Spaku ndryshoi gjithë rrjedhën e funksionimit politik si një shteti, por unë dua të di çfarë se do ndryshoj mentalitet. Ne kemi nevojë të ndryshojmë mentalitet. Pra, ti themi shqiptarëve thjesht që ai që ka bërë zullume ka një moment që ai të ndërshkohet, ka një moment që dali nga sistemi se duam të pastrojmë sistemin. Pra do të fillojmë nga mentaliteti. Në është fatale ta mendosh që ne do të fillojmë nga mentaliteti. Pa mendoj një mur që është i lyer, ka njollan, nëse ti nuk e lyen, e do të mësohemi me pislëkun, ne do të stresohet pislëku mbi pislëkun. Kështu që jemi detyruar të fillojmë nga e para. Në një mënyrë duket sikur ne kemi pas vend numëror për 34 vite, por nuk mendoj kështu, sepse në fundit jemi të tjerë njerëz, jemi rritur, jemi europianizuar. Tani si të europianizuar, duhet t'i bëjmë detyrat edhe si europian. Si ka qenë në Elbasani fëmijërisë tuaj, i rinisë tuaj më saktë se fëmijëria përkundër në pjesën e komunizmit? Po sigurisht. Domethënë, për fat të keq, mbi 20 vitet e para të jetës time janë të fëmijërisë të rinisë parë, janë vite në diktator. Ajo që më vjen mirë nga ajo që mbaj mend tonë është fakti që jo vetëm prindët e mi, po prindrit në përgjithësi kanë krijuar atë kohë në mënyrë është në subkonsciencën, është në konsciencën e prindit që fëmin ta largoj nga mjedisi i keq, po them nga mjedisi, dhe krijuan një farë, po them një shtresim anash nesh, e bën më të bukur duke na mbajtur ne që të jemi fëmijë, të mbetemi fëmijë, të rritemi fëmijë pak të shijen e hidhur që ishte jashtë. Kur u rritëm, edhe kur e kuptuam, e perceptuam se çfarë ishte, ne ishim rritur të bukur brenda. Këtë arritën ta bëjnë prindrit tanë. Paktën prindrit e mi e bën. Kjo është arsye pse më mbeti kjo ana njerëz, sepse po të kisha absorbuar më shumë se ç'duhej nga ai helm, nga ai cianur i diktaturës, sigurisht do të kishim më shumë frustracione. Por sigurisht ne jemi brez i ndërshkuar. Brezi im është brez i ndërshkuar, që ka shkuar në shkollë me këpucë që fusnin ujë, që ka ndruar xhaketën me motrën, që ka ndruar tutat me vllajin. Kjo ka qenë jeta jonë. Mund të duket shumë egzotike, po t'ja tregosh këtë brezit të ri, po të rrisësh një fëmijë sot në këtë kushte si që jemi rritur ne, sigurisht që lën traumat më dha. Ndoshta kjo është trauma e brezit tim, edhe ne nuk pastrojmë dot dhe ndoshta se fajin më të madh brezi im e ka bërë edhe në politik. Unë e pranoj këtë gjë, e kuptoj pse ka ndodhur kjo gjë, sepse humbja që na shkaktoi, dëmtimi që na shkaktoi diktatura, ne do donim ta riparonim në mënyrën më të shpejtë se ç'duhej. Po koha nuk ta jep këtë mundësi. Ti nuk mund të plotësosh 50 vite të babait tim në diktaturë me 5 vite ose me 30 vite të demokracisë. Një pjesë e njerëzve u përpoqën që të merrnin një nxit më të madh dhe harruan që me liri nuk mund të abuzohet. Kjo pjesa e abuzimit me lirisë për shkak të kësaj traumës që pësuam ne, janë edhe këto çfarë ndodhin dhe çfarë po ndodhin akoma në demokraci. Kush është më shumë flutur, babai apo mami? Çfarë ke trashëguar ti nga ata? Për fat të mirë të dy. Ne jemi 4 fëmijë,
ndër të katër unë them se ngjaj më shumë të dyve. Jam dy gjysmë. Jam edhe luftarake si mamaja ime, shumë luftarake, domethënë, nëse unë jam, qoftë edhe që jam bërë shkrimtare, them se ka mamaja një dorë të madhe në të, sepse më ndoj që më erdhi pas meje, mas poezive të mia, më mori 13 vjeçare, pa ta shkruar një si poem të gjatë. Ka Majakovskija, kush e di nga isha frymëzuar në ato vite, se kam që lexuar shumë e vogël, edhe shkrova një gjë shumë të gjatë, edhe më mori me vete dhe kemi rendur në redaksit në Tiranë. Atëherë kam takuar Bardu London, 13 vjeçar, Xhavaris Pajun, kam qenë 13 vjeçare kur kam takuar këto njerëz mrekullueshëm. Sigurisht, kur e pa një vajzë që mund të ishte talentuar, ishte shumë shpejt për ta thënë, por që merrte kurajën të shkruante një poezi të gjatë dhe poezi të tjera, sigurisht këshilla atëhershme e tyre që ktheu dhe lexo dhe do të vijë një moment i dytë. Ishte gjëja më e bukur, por unë nuk i harroj kurrë kumbarët e mi të mrekullueshëm. Po, kjo është pjesa e mamas time e cila më ka sjell librat. Ajo më ka ushqyer me librin, kurse babai nuk e di. Gjithmonë ka qenë mungesa babai. Gjithmonë ka qenë qenia me mungesë, ha? Qenia e mallit, gjithmonë ka qenë spiritual, gjithmonë ka qenë ndonjëherë them, o Zot, ndonjëherë nuk e beson dot që ka edhe njerëz si babai im, se është më i mirë se ç'mund ta përshkruaj unë dhe ç'mund ta perceptoj. Babai punon të larg, është i rrallë, si ka qenë? Punon të larg, babai është marrë me urat, gjithë jetën është marrë me urat, ka qenë karpentier urash, domethënë shumë ura, shumë rrugë që janë sot nëpër Shqipëri, janë në ato 40 vite, 45 vite punë, 50 vite punë të tij edhe të një grupi njerëzish të mrekullueshëm. Po, ka qenë me shërbime të gjata, vinte rrallë, po heshtja e tij, pastaj mbaj mend, ndoshta joshjen me udhëtimet, kurreshtja mbi eksperimin e gjeografisë, edhe njerëzore, por edhe psikike, por edhe gjeografi fizike. Them se e kam nga babai, rrëfimet e tij të mrekullueshme dhe kjo observimi që i duhet shkrimtarit për njeriu, për karakterin, them se këtë e kam nga babai, nga mënyra se si përshkruante ai peizazhin, njerëzit, ngjarjet. Flutra, unë kam një ide, kam një perceptim për ty. E kam pasur gjithmonë në fakt. Ndoshta ky është edhe një lloj perceptimi për tjerë. Ti më dukesh e mua gjithmonë një qenie vetmitare, në ç'kuptim vetmitare. Jo në kuptimin melankolik gjës, po një luftëtare pa llogore. Pra një njeri që është gjithmonë vetëm, nuk ka alat në thojza, pra nuk ka njerëz, nuk ka një grup në cilin shpreson, mbështetet, mendon se do bëj diçka se këta i kam pas vetes, praktikisht janë gjithmonë vetëm. E kam gabim të perceptim apo jo? Pra një luftëtare vetme. Nëse është kështu, nuk është mirë. Do thotë që betejë ime nëse quhet betejë, ka qenë një betejë pa. Gjithmonë. Pra nisim që tek letërsia, që tek politika e tjerë, unë të kam parë gjithmonë duke luftuar vetëm. Si ai ushtari i fundit i mbetur në betejë që lufton pra. Mund të jetë dhe kështu. Por në fakt bashkë luftëtarët e mi aty kanë qenë. Ndoshta nga që unë nuk jam njeri shumë i kafeneve, shumë pak rri në kafene. Ndoshta edhe për shkak të jetës time, unë kam qenë një njeri që kam udhëtuar vazhdimisht për shkak të jetës time. Martuar me një të huaj, të iki, të vi, domethënë sa që kam dashuruar vendin tim, aq dhe kam qenë e dashuruar me atë gjë që dashurova. Do thot me këtë rrafgimin, vajtje ardhje, ti mbash të dyja këto kultura, të pasurohesh prej tyre, ti nuk e ka. Unë kam qenë gjithmonë një njeri me çantë në shpinë. Edhe kjo më ka ndihmuar shumë, se kam njohur shumë dhe librat i kam shkruar nëpër udhëtime, do thot në këto në ndërkohët e lëvizjeve të mia. Edhe nuk kam pasur kohë të qëndroj, ti komunikon me njerëzit dhe rri me njerëzit, në kuptimin e vërtet të ulurit në tavolinë, kur ti ke kohë të mjaftueshme, ti hapësh atë marrë. Unë nuk e kam pasur këtë kohë. A është mirë kjo? Kam përshtypjen që ndoshta edhe unë e vuaj këtë mungesë të kohës për të qenë jo vetmitare. Kam qenë e detyruar të jem vetmitare për të zgjidhur. Ndoshta kam menduar edhe bjerraditjen, mund të jetë kjo që s'e kam kuptuar. Kam pas frikë nga bjerraditja, kam pas frikë se nuk më del jeta për të mbaruar ato gjëra që kam dashur të mbaroj. Dhe madje mendoj që jeta asnjëherë nuk është e mjaftueshme. Por në rastin tim unë kam një frikë se nuk do të mjaftoj jeta për të mbaruar gjërat. Ndoshta edhe pastaj masikjes së djalit u bëra edhe më vetmitare, për shkak se i mbir nuk i mbaroi gjërat që donte të mbaronte.
shkak të jetës. Domethënë, mund të jetë dhe kjo, një frikë E e di pse- largët, një frikë e E largët. di pse më lumturon kjo frika për jote kohën. që koha nuk del. Është një gjë që në fakt më lumturon. Para se të bënim intervistën bashkë, Po. unë të njoh shumë mirë, ti e din, të kam lexuar, ne jemi miq prej kohësh, po kërkoja në internet për gjëra që ndoshta më kanë shfutuar, që nuk i kam parë të tjerë. Para 4 vitesh, diku, fiks ndoshta 4 vite ne kemi bërë një intervistë tjetër bashkë, Po. ka qenë për një podcast Po, ka qenë intervistë studentor, me bukur, po. Dhe ka qenë shumë pak kohë masi djali ju e kishte Po. ikur. Dhe më thoje që nuk po gjej motiv, nuk kam motiv. Po. Kjo frikë jotja sot që ti thu nuk Po. del koha për të bërë asgjë, mu më gëzon sepse do të thotë që ti e ke gjetë motivin për të ecë dhe për të vazhduar dhe për ta gjetë pra vazhdimsinë Po. në jetën tënde. Dhe kjo është një gjë shumë e bukur, por a ka qenë ndoshta edhe politika, pra kjo jeta aktive e fortë, pra ndoshta edhe kjo të ka dhënë një lloj qëllimi në vete që ti nuk po them të harrosh, po të shohësh përpara, sepse jo se ti do të bësh kështu, po djali do që ti të bësh kështu. Po, ka qenë në fakt Liridon, në dhe në bisedat tona, sepse ftesa më është bërë herët kur djali ishte ende, po sa po kishte filluar tortura e spitaleve, ferri spitaleve dhe kur mu bëftesa në 2017-ën, i mbirë më tha, mami shko, mi po, si shte, mund, as e mendova këtë gjë, më thëmë përgjigjen e dhash me njëherë, jo, pavarësisht se nuk e dija fare se si do të shkonin gjërat. Dhe kam përgjigje më të mirë, sepse ndryshe do të më kishte marrë politika aq shumë kohë nga koha aq e vyer që nuk e dija që e kisha aq të shkurtër me t'i mbirë. Tani kam pasur kohë të mjaftueshme, por e ndjej Liridon që sigurisht politika ka okupuar një pjesë të mirë të kohës time, është e vërtet, por nuk mendoj se ndryshoi gjë në këtë pikë, në vetminë time. Absolutisht jo. Madje një nga arsyet që kam hyrë në politikë ishte të vazhdoje një ëndër të timbire. Kam përshtypjen një nga gjërat e tij ka qenë dhe të marrët me politikë. Fliste. Nuk e di çfarë do të bënte, nuk e kam parasysh projeksionin e jetës së tij, por mendoj ishte njëri i formuar. Ishte një frym liberale, ishte një djalë i plotësuar dhe politika, sidomos e ndiqte politikën shqiptare, dinte ndoshta disa gjëra dhe më mirë se unë kur kam hyrë. Unë i kam mësuar më vonë shumë gjëra, ndiqte politikën holandeze, më thonë atë S66-ën e qishin të partia e tij, që ai po të vinte kur të vinte se priset të mbushte 18 vjeç që të bënte që ta deronte parti. Po, jo që të votonte D66-ën, Aha. D66-ën edhe më fliste për partinë e kafshëve, për këtë partinë e pensionistëve, gjithë këto, secila prej tyre kishte këtë. Më fol, atë kohë kanë qenë, nuk e kam parasysh nëse fitoi Trumpi ose sa kishte mbaruar Trumpi, nuk më mend gjithë sa natyre, më duket. Edhe foli për Trumpin e gjërat sa natyre. Mbase ka qenë dhe kjo, gjysma ime, unë barta një gjysmë të tij. Dhe ky nervi që keni parë ndoshta në parlament mund të ketë qenë nervi i mbiri. Si do ta bënte ai? A do të pranonte ai të lëshonte, të lëshohej për gjëra që janë parimore? Kishte gjëra, ishte realist, shumë realist. Unë nuk jam aq realiste. Ne jam njëri më shumë i ndikuar nga rrethanat, ai ishte shumë realist. Unë jam bestyte. Bestyte jo plotësisht, por jam bestyte në shumë gjëra. Ai ishte shumë realist. Edhe më ndihmoi me këtë realizëm për ta kuptuar jetën e për ta kuptuar vogëlsinë e gjërave tona. Ndoshta dhe kjo vogëlsia e të qenit e ekzistencës që ti arrin në shtësimet tuaja ta kuptosh sa e rëndësishme është për ty, vetëm për ty, jo për botën e madhe. Asnjëherë nuk kam marrë përsipër të zgjidh gjërat e botës madhe, por gjërat që më japin mua qetësi dhe lumturi, që unë ndjej që i bëj mirë. Aq sa bëj mirë, deri aty ku bëj mirë. Mos më lër të gaboj emrin e djalit Jerini? Jerin, po. Jerini. Po. Nga libri që ti ke shkruar, nga gjitha ato që ti tregon për ta, kishte një zgjuarsi të rrallë. Po një pjekuri të rrallë, se zgjuarsia edhe fitohet, po kjo pjekuri e rrallë është shumë e tek mosha e Ishte më i tij. maturuar se Pra, mosha e tij. një djalë i ri që donte rrojtë veta, lexonte kanunin, njifte fjalorin e Elbasanit, Po. kishte interes për fëmijët e ngujuar, Po. dëgjonte muzikë rap shqiptare, ndiqte politikën. Dhe megjithatë ai filozofonte në momentet më të vështira të jetës tij dhe të fundit të jetës tij, ai filozofonte duke dhënë forcë ty. Tani ti e ke njohur më mirë se askush. Ç'është kjo zgjuarsi tek ta fëmijë, tek ta njerëz, cilët un kam lexuar një poezi dikur që thoshte njerëz që ikin shpejt jetojnë shpejt.
dhe jetën e përmbledhin aq kohë sa jetojnë, gjithë pjekurinë që ata mund ta përmbledhin në një jetë më gjatë. Po, e frikshme është po ta mendosh. Kur ti jeton ti se kupton fare se çfarë ndodh. Maj mend për shembull një shprehje që e thosha ndonjëherë dhe them ndonjëherë gjykoj dhe veten, se ndoshta s'duhet ta kisha thënë pse më dilte, që thosha ti nuk lejohet ti jesh kaq i mirë. I thoja unë, nuk lejohet sikur ta Krejtësisht legjitime thënë nga nëna. sikur ta ndjeja që nuk do ta lejonin, nuk do të lejoj të jetonte gjatë. I thosha unë, po ndoshta ishte kjo. Për nënën, për çdo nën, fëmia e tij është, fëmia e saj është, fëmia më e arrir, por s'di të them, ishte ndoshta edhe kjo, duke jetuar midis dy kulturave. Jep djem tanë të mërgatës, fëmijët tanë të mërgatës janë më të mençur, sepse jetojnë mes dy kulturave, marrin, ndryshojnë identitete, zgjerojnë identitetin e tyre. Të gjithë janë kështu, ne thjesht na duhet t'i zbulojmë, t'i zbulojmë talente, t'i afrojmë, t'i ndihmojmë, t'i promovojmë. A e bëjmë? Se bëjmë detyrë, mos futem këtu fare të bëj politikë, një gjë kaq thelbësore. Fare, ne e kemi harruar, vetëm e duam për vota, nëse mundet tani e keni parë se e kanë shqyr mërgatën tonë, e kanë shqyr duke shkuar, duke harrojnë, kur vjen puna për pse nuk vendosim një ministër të mërgatës që të përfaqësoj mërgatën. Unë kam edhe rezervat e mia, por që do ta them pastaj. Okay. Po që të mbetem te kjo gjë, po ishte, unë e kisha shok, flisnin. Ndoshta e bëra unë, ishte prej meje, unë ndikova, por u kriju kjo lloj misie dhe e lashti mbirt të ishte në lirinë e tij të plot. Ndonjëherë një shoq më kritikonte se unë isha shumë liberale me të. Në fakt nuk isha liberale, po ndoshta kjo pjesa e diktaturës që mund kam dëgjuar jo. Ka qenë kaq e mundimshme ajo joja e feminisë time. Kam qarë për atlete, kam qarë për këtë. Doja si gjitha vajzat e tjera të vishja të bëja, ose edhe të gëzimet që janë normale të natë të lirinisët, të cilat na janë kufizuar, nuk kemi pasur mundësi dhe unë nuk doja ta dëgjoja më për t'i mbirë. Dhe kam thënë vetëm po. Ndoshta ka qenë dhe kjo, që unë sa e kam ditë, e kam bërë pa vetishëm, se unë nuk do të kisha kohë të mjaftueshme të mos bëja asgjë, të mos mendoja asgjë vetëm për të. Si ishte nevoja më thoja po ose jo. Kështu që sa mirë që kam thënë vetëm po. Edhe mund të kem bërë dhe gabime si nën, por s'ka qenë fare e rëndësishme në atë kohë. Edhe gabimet, edhe tolerimet nëna i ka gjitha legjitime. Flutra, do kalojmë tek letërsia. Se është një pjesë që ne është identiteti yt, le të themi. Tani ti gjatë këtyre viteve nuk hoqe dorë nga letërsia, por nuk do të pata bërë këtë pyetje. Hoqe dorë nga një mark, mund ta quajmë nga një brand, e cila ti identifikonte ty. Ishin të pasgjidhshme bashkë, Skënderbeg Books me Flutraçkën. Po. Vendose të heqësh dorë nga një nismë, nga një ndërmarrje që ti kishe shumë për zemër. Dhe në fakt ishte sjellje libra shumë të mirë, autor fantastik. 25 vite, po. Ka qenë 25 vite. Ishte edhe shumë e bukur, edhe kështu si emërtej Skënderbeg Books, identifikohej. Do thoj kur thoja. Po dhe shkrimi ishte ndryshe, pra vetëm ja shpipotuese që shkrimin e kishte ndryshe. Kishim bler me tim shoq, kishim bler gërëm enkas për Skënderbeg Books. Do thotë çdo gjë e bëni me aq dashuri. Më vjen mirë që kam sjell princer të letërsisë bashkëkohore, autor të mrekullueshëm, që nuk i njihte askush këtu. Sigurisht ka qenë e vështirë, do ndë investimet më dha, sa të bindje, më janë dashur disa vite të bind lexueshin shqiptar që e kisha seriozisht të zeje. Që po sillja libra dhe këto autor mos i njifte, por pastaj njëri autor ndihmoi tjetrin, dhe njëri libër ndihmoi tjetrin, dhe ç'është e çuditshme është që nuk mund kisha të vështirë të botoja librushka të vogla, sepse u mësua lexuesi me këto tullat e mëdha, me njerëz që shkruajnë gjatë dhe me përgjegjësi. Kështu ka qenë, por sigurisht kthesa ka qenë me John Michael Cutson, që e mori atë vit që unë botoja Turpin, e mori çmimin Nobel. Kthesa ka qenë në 2006 me Orhan Pamukun. Ajo ka qenë pastaj gjëja. Ajo në një farë mënyrë thjesht atë që unë kisha bërë gjithë këto vite, thjesht e provoj lexuesit që po, ajo që kisha bërë unë e vlente,
e kishte vlejtur. Pastaj edhe ardhi ati në Shqipëri, ka qenë një ngjarje, që vërtet ka qenë një ngjarje shumë e bukur. Në çfarë erdhi Pamuk në Shqipëri, në 2010, kanë në një 2 ditë, ka qenë një ngjarje shumë e bukur. Edhe gjitha bashkë, po sigurisht mund kujtoj fëmirin time. Ndoshta 6 vjeçare, 7 vjeçare kur lexonim ato revistat që vinin në shtëpi. Dhe gjeja fjalën redaktor. Dhe kot me atë të fëmis që ky redaktori duhet di më shumë se autori. Padyshim. Edhe unë doja të bëhesha redaktore. Dhe shumë mirë, ajo ëndër e ndoqa atë ëndër, fati e solli. Liria më ndihmoi që të realizoj atë ëndër. Flutra, po ka dhe një fakt? Por erdhi një moment që unë e ndjeva që unë duhet ta lija, sepse në momentin që ti e kupton që të shpëtojnë gabime, që ti ke obligime të tjera, ajo është një zë shumë impenjative, edhe do të jesh i ngambar në çdo kohë. Është më mirë ta marrë një më i ri, dhe ndoshta do ta bëj po ashtu kur isha unë në mere. Le ta quajmë unë e kam quajtur viktime politikës, thojza. Jo, nuk ka qenë. Pra viktima ose kostot e politikës i mori Skanderbeg Books. Nuk ka qenë në fakt, nuk ka qenë vetëm politika, ka qenë pamundësitë e mia. Jo, unë isha në kërkim, kisha disa vite që kërkoja të dilja nga përgjegjësia e botimeve. Doja tërësisht isha shkrimtare dhe kam nevojë tani, më shumë se kur tani, tim tërësisht shkrimtar. Në fakt që nga koha ardhi Orhan Pamuku nuk ditë këtë ardhi shkrimtari për masave të tilla në Shqipëri dhe ky është një problem që unë ngrej çdo vit panajin e librit. Ne kemi një panaj libri modest, okay, për nuk është i keq si panajir, ka edhe financa të mira. Pse mos vini autor çdo vit? Po. Sa herë kam thënë me miq etj, po si duket nuk e shohin të arsyeshme dhe kjo s'është po. Ardha një shkrimtar të madh për gjithë do ishte ngjarje për ne. Gjithsesi, ja ku ke strugun. Netët strugane. Po. Ajo është krijuar, nuk është krijuar nga hiçi. Njerëzit punuan me vite të tëra. Tani këtu kanë ardhur shkrimtar, po jo të përmasave të Pamuk. Pra unë besoj që nga Pamuk Shqipëri nuk ka ardhur një shkrimtar i përmasave të tilla. Ndoshta duhet ta ftojmë. Ndoshta duhet të ftojmë. Ndoshta duhet të jenë më të përgjegjshëm ata që na e la pak shumë në pritje se do vinte vjet Prishtinë, unë gëzova shumë që do të takoj. Pamuk është një nga shkrimtarët që unë e adhuroj. Ndoshta do të vi. Urojmë të vi. Po. Tani unë do të bëj 2 pyetje të fundit, të cilat du një përgjigje nga ti. Edhe do rikthehemi prapë te politika, tash në fund mandatit. Në fund mandatit. Do vazhdosh me politikën? Do jesh kandidate? Tani kandidate ti nuk je më. Jo. Pra se lista dolën po. Unë vendosa çfarë do bësh? Unë vendosa të tërhiqem. Sigurisht më pëlqeu shumë, isha shumë e joshur në kuptimin e pëlqimit për një gjë kaq të bukur. Por arriti një moment, shiko, ndoshta për shkak se e djatha është shumë e paqartë, harta e saj është shumë e ndotur, edhe vështirë, do të ishte, shiko, e kisha dhënë vetes time këtë provë. Nëse do të mundja unë vetë, po jo unë drejt për drejt, po ndoshta një grup njerëzish të krijonim një pol të tretë. Të jepim një frymarrje të re të politikës shqiptare. Që këta djem të ri të bashkoheshin me njerëzit më rezistent, të së djathtës, po them që kanë provuar veten këto vite, të mund të krijohej një bashkim, një pol i tretë që t'i jepte shqiptarëve perceptimin që po, këta e kanë seriozisht këtë gjë dhe të ktheheshin sytë e shqiptarëve në një gjë të re, të reformuar, atëherë po. Këtë e pata vënë si provë për veten time. Nëse krijohet poli i tretë, unë do t'jem aty te poli i tretë, sepse jam pjesë e tij, e pashmangshme. Po me qenë se shqiptarët nuk merren vesh. Alibeja nuk është një poli i tretë, jo. Akoma jo, nuk është një poli i tretë. Po t'ishin më shumë forca, rrotull, po ende jo. Është akoma shumë shpejt. Pse nuk besove te Basha? Pse u thy marrëdhënia juaj? Shiko, unë nuk është se nuk besova. Madje një nga mes atyre atij grupi njerëzish që mirëpriti kthimin e tij. Unë besova që me rikthimin e tij ai do të mësonte, do dinte të vallëzonte për së dyti bukur. Por diku që doj, nuk e kam shumë të qartë. Jam në proces analize. Madje kam dëshirë t'i hedh diku shënimet e mia të gjata, se unë kam pas shënime të vazhdueshme në 4 vite dhe mund t'i mbledh dhe të dal në një analizë, ora çfarë ndodhi me ne. Kam përshtypjen zoti Basha u kthye, por jo me përgjegjësinë e asaj që duhet bënte. Harroi që ky grup njerëzish që kishte rezistuar kaq vite kërkonte po të njëjtën përgjegjësi edhe prej liderit, nuk e pash këtë lloj përgjegjësie. A do të kemi tashmë një flutura full time letërsi me libra, me shkrime? Po. Pra presim libra të ri. Se unë di që ti ke disa ndërshkrime nga shtatori, se deri në shtator
kam ende impenjimin Patjetër, politik, po, mbas shtatorit tutje unë do të jem tërësisht shkrimtare, do të mbeten shkrimtare. Po. do jesh në Shqipëri, në Holland, Pjesën më të madhe të kohës në Shqipëri, do jesh këtu. po, edhe një pjesë të kohës. Besoj në Firenze do të qëndroj një pjesë të kohës në Firenze, por do të jem në Shqipëri dhe do të merrem me letërsinë. Unë du ta kujtoj historinë tënde në parlament si historinë e një njeriu dinjitos, që hyri dhe doli Shpresoj pa të ketë qenë u ashtu. nxjerrë në thojza, është një gjë që nuk shumë pak i shpëtojnë, Ka qenë e vështirë. po ti ja ke arritur. Më mend një Liriton që ta mbyll, më mend një shprehje të Adem Demaçit, kur e kam takuar një herë, nëse mban mend, nuk e dia ke qenë në prezantimin e Kukullat nuk kanë dhe në shkurt 2013, dhe ulëm në një kafe përpara edhe për fat u afrua te Vjosa, ish Vjosa. Ti nuk e mban mend Vjosën, ka qenë një hotel Vjosa i famshëm, i rinis time, i kohës time studentore, kur bëshin mbrëmjet e Vjosa poshtë në tavern, edhe erdhi kalojat në atë kohë Kurti, kryeministri i Kosovës, kaloi e përshëndeti dhe ishte momenti kur ky barabitej të hynte mos hynten, domethënë kishte fituar një përqindje të caktuar dhe duhet hynte apo jo në qeveri. Por kjo i dukesh një gjë blasfemike Adem Demaçi dhe thoshte ja, e shikon flutra, më tha mua. Ishte mërzit kur takoi dhe ul, tha don me hy, tha me hyn pushtet, tha do me e harroj, tha luftën që bani. Kupton? Tha moj vajza, politika është drogë e fortë, është droga më e fortë që ka krijuar njeriu. Zor me i shpëtu. Shpresoj unë i kam shpëtu. Unë kam bindjen që i ke shpëtu. Flutra, të falenderoj shumë për prezencën tënde sot dhe të uroj shumë suksese. Ti di që do jemi gjithmonë tek librat e tu të ri. Po. Edhe do takojmë prapë pim kafe, se tash do të vesh më shumë kohë. Edhe për librat e tu sigurisht edhe për dashamirësinë. Ti ke qenë gjithmonë dashamirës me mua dhe me pothuajse me të gjithë brezin, sidomos me brezin tënd të shkrimtarëve. Po ju kemi ca borxhe, se ju kemi ca borxhe. Faleminderit. E sinqert kjo. Miq pathana, ky ishte episodi i sotëm. Ne ju lëm takim të mërkurën tjetër në orën 20 gjithmonë nga ZTC. Javë të bukur paçi.